Një shqiptar i bën zbor policisë italiane, por më pas arrestohet. Njëri shqiptar ka përfunduar në prangat e policisë italiane pasi akuzohet për trafikim të lëndëve narkotike. Mediat italiane shkruajnë se bëhet fjalë për 28-vjeçarin Dritan Mehmetaj. Ky i fundit është një emër i njohur për autoritetet, ndërsa sapo kishte hyrë në Itali nga Franca, në pikën kufitare të Ventimiglia, ju kërkua nga policia italiane të ndalonte makinën për kontroll. Gjatë ndalimit në makinë u gjet një pako me 1.17 kg heroin. I riu shqiptar u paraqiti agjentëve një dokument që paraqiste me shtetësi rumune, por si rezultati i hetimeve u gjet se ai ishte shqiptar që kishte arritur të pajisej me dokumentet italiane. 28-vjeçari ndodhet në paraburgim i akuzuar për trafik droge dhe për dokumente të reme. Rreth orës 21:30, një patrullë policisë rrugore sheh një Fiat brenda zonës së shërbimit, ku drejtuesi i mjetit mban një qendrim të dyshimt. Ndalohet dhe duket se është i gatshëm të bashkëpunojë, por sapo kapiteni i policisë i afrohet, ikën. Makina ndiqet nga policia deri në një far pike, pastaj Mehmetaj e braktis mjetin duke ikur në këmb. Por policët rrugorë dhe kolegët e policisë kufitare e ndjekin duke qelluar me armë në ajër për ta friksuar atë. Pas kësaj, ata arritën të arrestojnë të riun shqiptar.